Suria, Er-Rum, Mekase, 60 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Mim. U mundën Bizantinët në afërsi të tokës arabe, por pas thyerjes së tyre, me siguri do të fitojnë brenda disa vjetëve. Me të vërtet, është vendimi i Allahut, si për të parën dhe për të dytën. Dhe atë ditë do të gëzohen besimtarët për ndihmën e Allahut. Ai ndihmon këtë dojë dhe është i plot fuqishëm e mëshirë plot. Ky është premtimi i Allahut, e Allahu nuk e thyen premtimin e vetë, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Ata dinë vetëm anën e dukshme të kësaj jete, ndërsa për jetën tjetër janë të pakujdesshëm. Vallë, a nuk mendojnë ata në vetvete? Allahu ka krijuar qiejt dhe tokën dhe ato që gjenden mes tyre vetëm me qëllim dhe afat të caktuar. E me të vërtet, shumica e njerëzve nuk besojnë në takimin me Zotin e tyre. Vallë, a nuk udhëtojnë nëpër botë të shohin se si kanë përfunduar popujt e mëparshëm? Ata kanë qenë më të fortë se këta, dhe tokën e kanë shfrytëzuar dhe punuar më mirë se sa e punojnë këta. E të dërguarit e tyre u kanë sjell prova të qarta. Nuk ishte Allahu që u bëri atyre pa drejtësi, por ata i bën vetvetes pa drejtësi. Pastaj, përfundimi i atyre që punuan keq, ka qenë e keqja e madhe xhehenemi, nga se i mohonin shpalljet e Allahut dhe talleshin me to. Allahu e fillon krijimin, e pastaj e përsërit, dhe pastaj tek ai do të ktheheni. E atë ditë kur të arri ora, gjunaqare do të mbesin pagoj shpresë këputur. Ata nuk do të kenë ndërmjetës nga idhujt e vet dhe do t'i mohojnë idhujt e tyre. E atë ditë kur të arri ora, ata, besimtarët dhe jo besimtarët, do të ndahen. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, do të gëzojnë në kopshtin e xhenetit, kurse ata që kanë mohuar dhe kanë përgënjeshtruar shenjat tona dhe takimin në jetën tjetër, do të hidhen në zjarr. Prandaj, lavdërojeni Allahun kur bie muzgu dhe kur gdhin drita. Për atë është falënderimi në qiej dhe në tokë, në mbrëmje dhe në mesditë. Ai krijon të gjallën prej së vdekurës, krijon të vdekurën prej së gjallës dhe e gjallëron tokën pas shkretimit të saj. Në të njëjtën mënyrë do të ktheheni edhe ju në jetë. Një prej shenjave të tij është që ai ju krijoi prej dheut. Pastaj, ja, tashmë ju jeni njerëz të shpërndar në të gjitha anët. Dhe një prej shenjave të tij është që prej jush krijoi për ju bashkëshortë e tuaja, që të qetësoheni pranë tyre, duke dhënë ndërmjet jush dashuri dhe mëshirë. Me të vërtet, në këtë ka shenja për njerëzit që mendojnë. Ndërmjet shenjave të tij janë krijimi i qiejve e i tokës dhe shumë llojshmëria e gjuhëve dhe e ngjyrave racave tuaja. Pa dyshim, në këtë ka shenja për ata që dinë. Të tjera shenjat të tij janë gjumi juaj natën e ditën dhe kërkesa e juaj nga dhuntitë e tij. Vërtet, në këtë ka shenja për njerëzit që dëgjojnë. Gjithashtu, prej shenjave të tij janë paraqitja e vetëtimës si frikë e shpresë dhe dërgimi i shiut prej qiellit, që nëpërmjet tij të gjallërohet toka
pas shkretimit të saj. Sigurisht në këtë, ka shenja për njerëzit që mendojnë. Dhe një prej shenjave të ti është që qiejt dhe toka qëndrojnë si pas urdhërit të ti. Pastaj kur t'ju thras ai me një të thirur, ju për njëherë do të dilni nga toka të ringjallur. Ati i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë, gjithçka i përulet ati. Ai e zëfill krijimin dhe ai e përsërit atë, e për atë kjo është edhe më e lehtë. Ati i përket shembulli më i lartë në qiej dhe në tokë. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. Ai ju ka sjell një shembull nga vetë jeta juaj. A janë skleveri tuaj pjestar të barabart me ju në pasurin që ne ju kemi dhën juve, dhe a u friksoheni atyre ashtu si që friksoheni njëri tjetrit? Ja kështu ne u ashpjegojmë shenja tona njerëzve që mendojnë. Por keqbërësit nga padituria ndjekin qejfet e veta. Atëherë, kush do ta udhëzoj atë që e ka lënë të humbur Allahu? Për njerëz të tillë nuk ka kur farë ndihmësi. Drejtohu me përkushtim në fene pastër monoteiste, natyrën fillestare, në të cilën Allahu i ka krijuar njerëzit. S'ka ndryshim të krijimit të Allahut. Kjo është feja e drejtë, por shumica e njerëzve nuk e din. Drejtojuni atij me pendesë, friksojuni atij dhe falni namazin, e mos u bëni si ata që i shoqërojnë atij diçka tjetër në adhurim, si ata që fenë vet e kanë përçar dhe janë darë në grupe, e ku çdo grup është i kënaqur me atë që ka. Kur njerëzit i godet ndonjë e keqe, ata i luten Zotit të vet, duke ju kthyer me pendesë. E pastaj kur ai u jep të shijojnë mëshirën e tij, atëherë një pjesë e tyre i shoqërojnë Zotit të vet diçka tjetër në adhurim, për ta mohuar atë që u kemi dhënë ne. Le të kënaqen, sepse së shpejti do ta marrin vesh. A mos vallë ne u kemi dërguar atyre shpallje që u flet për idhujt që mi shoqëronin mua në adhurim? Kur ne u japim njerëzve ta shijojnë dhuntin, ata gëzohen me të, e kur i godet fatkeqësia për atë që kanë bërë me duart e tyre, atëherë e humbin shpresën. Vallë, a nuk din ata se Allahu ja zgjeron furnizimin dhe ja ngushton kujt doj? Me të vërtetë, këtu ka një shenjë për njerëzit që besojnë. Jepja të drejtën e tij të afërmit, edhe të varfrit, edhe udhëtarit. Kjo është më e mirë për ata që e duan kënaqësinë e Allahut. Pikërisht ata do të jenë të fituarit. Ato që i jepni dhurat për t'ju ashtuar pasurin tuaj përmes pasurisë njerëzve të tjerë, duke ju akthyer dhuratën me një më të mirë, nuk do të shtohen tek Allahu. S'do të ketë shpërblim. Kurse kur të jepni si bamirësi për të arritur kënaqësinë e Allahut, do t'ju shumëfishohen të mirat. Allahu është ai që ju ka krijuar e ju ka dhënë ushqim. Pastaj ju sjell vdekjen e pastaj ju ringjall. A ka ndonjë nga idhujt tuaj që bën diçka të tillë? Ai, qoftë i lavdëruar dhe i lartësuar mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij në adhurim. Shkadërrimi në tokë dhe në detë është shfaqur si pasojë punëve të këqija të njerëzve. Kështu që Allahu do t'i bëjë të shijojnë pjesë nga ajo që kanë punuar, me qëllim që ata të kthehen në përmirësim. Thuaj, o Muhammed,
udhëtoni në përbot e shikoni si ka qenë përfundimi i atyre para jush. Shumica e tyre kanë qenë idhujtar. Drejtohu ti me përkushtim në fene drejt, para se të vijë prej Allahut dita e cila nuk mund të shtyhet. Atë dit, njerëzit do të ndahen. Ata që nuk kanë besuar, do të mbajnë pasojat e mohimit, kurse ata që kanë bërë vepra të mira, i kanë përgatitur vetes të mira. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Allahu do t'i shpërblej nga dhuntit e veta. Në të vërtet, ai nuk i do mohuesit. Dhe një prej shenjave të tij është dërgimi i errërave mbartëse të lajmeve të mira, shiut, që t'ju bëj të shijoni nga mëshira e tij, që ania të lundroj me urdhërin e tij, që të kërkoni nga dhuntia e tij dhe që të jeni mirënjohës. Pa dyshim, ne kemi nisur të dërguar para teje te popujt e tyre. Ata u paraqitën me prova të qarta, por popujt i mohuan. Prandaj ne i ndëshkuam keqbërësit. Është detyra jon që t'i ndihmojmë besimtarët. Allahu është ai që i dërgon errërat, që ato t'i lëvizin në ret, pastaj i shpërndan ato në përqiell si të doj dhe i copton ato pjesë-pjesë e ti sheshiun si bie prej tyre. Kur u aqon kujt të doj nga robërit e vet, atëherë ata gëzohen për një herësh, edhe pse me të vërtet para se t'u vinte shiu ishin të dëshpëruar. Andaj shikoj gjurmët e mëshirës së Allahut si e gjallëron tokën pas shkretimit të saj. Vërtet, ai do t'i ringjall edhe të vdekurit, se ai është i fuqishëm për çdo gjë. Edhe sikur ne të dërgonim furtunë, e jo besimtarët të shihnin që çdo gjë të zverdhej, edhe pas kësaj, ata do të mbeteshin mohues të dhuntive. Me të vërtet, ti Muhammed, nuk mund të bësh që i vdekuri apo i shurdhëri të dëgjojnë thirrjen kur ata ta kthejnë shpinën duke u larguar. Ti nuk mund ta udhëzosh të verbrin të dal nga humbja e tij. Ti mund të bësh që të dëgjojnë vetëm ata që besojnë në shpalljet tona. Ata janë musliman të vërtet. Allahu është ai që ju ka krijuar juve të dobët. Pastaj pas dobësisë ju ka bërë të fuqishëm, e pas fuqisë ju bën të dobët dhe të finjur. Ai krijon çfarë të doj. Ai është i gjithdijshëm dhe i fuqishëm për çdo gjë. Ditën kur të vijë ora e kiametit, keqbërësi do të betohen se kanë qëndruar në tokë veç se për një kohë të shkurtër. Kështu ata shmangen nga e vërteta. Ata, të cilve u është dhënë dituria dhe besimi, do të thonë: ju, me të vërtet keni qëndruar aq sa ju ka caktuar Allahu në libër, deri në ditën e ringjalljes. E ja kjo është dita e ringjalljes, por ju nuk e keni ditur. Atë ditë, atyre që kanë bërë pa drejtësi, nuk do t'u bëj dobi shfajsimi. As nuk do t'u lejohet që të kërkojnë falje. Pa dyshim, në këtë Kur'an, ne u kemi sjell njerëzve gjithfarë shembujsh. Por, si kur ti Muhammed, t'u sjellësh atyre çfarë do mrekullije, jo besimtarët, me siguri do të thonë: ju jeni vetëm shpifës. Ja kështu, Allahu u avulos zemrat atyre që nuk din. Duro, o Muhammed, se me siguri premtimi i Allahut është i vërtet, dhe skepse të humbasësh durimin, kurse si nga ata që nuk besojnë.